Banka e Shqipërisë përfundoi ciklin e emetimit të kartë monedhave të reja me emetimin e prerjes 10.000 lekë. Ajo që bie në sy mes prerjeve të kartë monedhave shqiptare është se mungojnë figurat femërore, duke filluar nga Ismail Qemali, Pjetër Bogdani, Naim Frashëri, Mbreti Gent, Azdreni apo Gjergj Kastrioz Skënderbeu. Asnjë prej kartë monedhave ekzistuese nuk mbart portrete femërore, megjithëse ndër vite Shqipëria ka pasur figura të shquara. Por si bëhet përzgjedhja e figurave që stampohen në kartmonedhat shqiptare dhe si prodhohet paraja në Shqipëri? Si fillim arsyeja pse vendosen portrete në kartmonedha është sepse sipas Bankës së Shqipërisë, publiku mund të dallojë më lehtësisht kartmonedhat e falsifikuara kur elementet e dizenjuara në to janë portrete. Sipas zyrës së shtypit të Bankës së Shqipërisë për përzgjedhjen e tematikës, portretit dhe elementëve të tjerë stilistik, ngrihet një komision i posaçëm, i cili përbëhet nga përfaqësues të Bankës së Shqipërisë, të Institutit të Gjuhësisë dhe Letërsisë, të Institutit të Historisë, të Seksionit të Shkencave Shoqërore dhe Albanologjike, të Akademisë së Shkencave dhe të Ministrisë së Turizmit. E vetmja figurë femërore e përzgjedhur ndër vite nga komisionet është mbretëresha Teut, e skalitur në monedhën 100 lekë, duke filluar nga Nora e Kelmentit, Shote Galica, Nën Tereza, Musine Kokalari, Parashevi dhe Sevasti Shiriazi, apo edhe Margarita Tutulani. Shqipëria ka pasur ndër vite gra shqiptare që kanë treguar individualitet dhe forcë, por a ka ardhur momenti që në dratë propozimet e Komisionit të Bankës së Shqipërisë të përfshihen edhe figurat femërore?